Po bëhet gati një vit që jam kthy prej France dhe gjatë gjithë kësaj kohe kam kërkuar një dyshek që të më ofrojë rehati dhe gjumë cilësor. Pas shumë kërkimesh vendosa zgjedh dyshekun Flyflex Spine Pro, që është me 10 vite garanci dhe mund të them se kam bërë zgjedhjen më të mirë për shtëpinë time. Dysheku mund të përdoret nga të dyja anët, njëra është pak më e butë, tjetra pak më e fortë. Gjithashtu, dysheku vjen me një zinxhir ku mund të shohësh përbërjen mrena, duke dhënë më shumë besim për cilësinë e produktit te klienti. Një nga veçoritë që më pëlqeu më shumë është fakti që vjen me një mbulesë waterproof, e cila mbron dyshekun nga lëngjet dhe nga lagështia, është super e dobishme edhe për prindit me fëmijë të vegjël. Përveç cilësisë produktit, më pëlqeu edhe shërbimi. Momentin e blerjes përfitova edhe dhurata, dy jastike dhe një ergon, gjë që e bëri ofertën edhe më të leverdishme. Nëse në ti je në kërkim të një dysheku të rehatshëm dhe cilësor për një gjumë të shëndetshëm, unë do të rekomandoj pa hezitim Flyflex Spine Comfort Pro. Unë zgjidhjen time e bona në jam shumë i kënaqur, kështu që bëjeni ti për vete ose për familjarët tuaj. Mos humni kohë. Edhe një gjë të fundit harrova ta them, dyshekun e kini me 30% ulje, kështu që nxitoni ta bëni tuajin pa marru oferta akoma.